Nderuar deputet, para se të filloj me rendën e ditës së kësaj seance, do të dëshiroja të ndaja me ju disa refleksionet mijat pas kësaj dhimbjet madhe dhe pas sa goditje që në dha natyra. Refleksioni parë është mësimi që të gjithë neve duhet të nxjerrim prej humanizmit, prej solidaritetit, dhe prej sakrificave të shqiptarve kudo ku ata ndodhen, si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë, në trevat e tjera shqiptare dhe në gjithë diasporën shqiptare. Në ligjvënësi duhet të lexojmë mirë dhe thellë sjelljen e qytetarëve tanë, por njëherësh edhe të bashkëkombësave tanë. Unë që në fillim do të falenderoja dhe të inkurajoja të gjithë kolegët dhe kolegët deputet që këto ditë, po jo vetëm, u gjendën dhe do të vazhdojnë të gjendën pranë qytetarëve. Unë do të vlerësoja përgjegjësinë dhe të gjitha masat, si dhe impenjimin e qeverisë për masat emergjente, si dhe për paraprgatitjet dhe përgatitjet që ajo bën për të gjitha problemet, për të dhënë zgjidhje problemeve si afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjata. Unë do të falenderoja të gjitha palët politike pa përjashtim, përfshi këtu dhe opozitën, parlamentare dhe jo parlamentare, që dhanë shenja mirëkuptimi dhe vënien në jetë të qytetarëve mbi interesat politike dhe ato elektorale. Por motra dhe vlezër tanë goditur nga tërmeti, të gjithë shqiptarët ku do janë, presin që relaksimi i betejave të strigjatura politike të pasohet në vazhdim nga një bashkëpunim i plot politik. Prandaj unë do të bëja thirrje të gjitha palëve që si një lutje për shpirtin e 51 viktimave të ndjejmë apelin e familjeve tyre, të ndjejmë apelin e 1000 të lënduarve, të mira familjeve që mbetën pas tre, të nxënësve që janë rënuar shkollat dhe të bashkëpunojmë për t'u lehtësuar dhimbjen atyre. Refleksioni i dytë lidhet direkt me punën tonë së ligjvënës së Republikës. Gjatë viteve të fundit, por edhe gjatë këtyre tre dekadave, kemi bërë shumë reforma. Kemi ratuar kode korpuse të tërë ligjesh, të cilat kanë ndihmuar në zhvillimin e vendit dhe kanë përmirësuar mbështetjen e qytetarëve. Por 26 nëntori duhet na zgjojë dhe duhet na kujtojë se diçka nuk e kemi bërë mirë dhe si duhet. Unë do t'i ndaja ligjet që ne kemi miratuar në dy grupe të mëdha. Ligje që rregullojnë punën e shoqërisë dhe ligje që rregullojnë marrëdhëniet dhe bashkëtesën tonë me natyrën. Është e pamundur që në pak ditë të formosh një gjykim mbi ligjet tona. Por në këtë grup të dytë sigurisht që situata në nxori se ka diçka që nuk shkon. Prandaj mendoj se legislacioni mbi tokën, mbi mjedisin, mbi ndërtimet, mbi ujërat, parandalimin e fatkeqësive natyrore, çështjet tjera që lidhen me natyrën, burimet, pasuritë, por edhe me kapriçot e saj, nuk është thjesht e papërsosur. Dyshoj se në mjaft çështjen nevralgjike të kompetencave tona mbi natyrën dhe mbi menaxhimin e marrëdhënieve me disit, kemi mjaft probleme. Ne të nderuar koleg mund të merrejmë vesh shumë mirë me njëri tjetrin. Mund të hartojmë ligjet që na përshtaten ne dhe duket sikur i përshtaten edhe Shqipërisë. Por a mbështeten të gjitha ligjet tona në mirëkuptim me natyrën dhe ligjësitë e saj? Natyra mund të jetë pabesë, por pabesia e saj rritet në proporcion geometrik me paditurinë, me abuzivizmin dhe me pabesin tonë ndaj natyrës. Nuk rikthehem në pozitat
e të drejtës natyrore nëse mendoj dhe kërkoj që ligjet i miratojmë nuk mund dhe nuk duhet i kundërvinje ligjësive të natyrës të cilat janë universale, janë të pandryshueshme dhe janë të përjetshme. Refleksioni tretë lidhet me instrumentat që përdorin për të zbatuar ligjet që kemi miratuar, sidomos korpusin e ligjeve të bashkëpunimit dhe të bashkëjetesës me natyrën. Nga ky korpus po veçoj bllokimin e ligjeve për ndërtimet. Tërmeti 26 nëntor na kujtoi se kemi nevojë për një vetting të thellë për të verifikuar kualifikimet, aftësitë, agjësitë, procedurat, rregulloret, liçësimet dhe lejet për ndërtuar. Jo vetëm që ligjet nuk kemi të përsosura, por edhe të tilla po të ishin, ato mund të kompromitoheshin e mund të helmatoseshin nëse në këto instrumenta e mekanizma të mbizotëroj abuzivizmi apo korruptimi. Natyrisht të verifikojmë sa përmenda më sipër nuk është një punë lehtë dhe kërkon vizion, kërkon kohë, kërkon energji, kërkon vullnet. Por unë mendoj se duhet të nisim të mendojmë për këto gjëra që të mund të marrë masa sa më shpejt dhe afatgjata. Mendoj se kuvendi krahas ekzekutivit duhet të marrë pjesën e vetë detyrës në këto rishikime ligjesh, për të cilat duhet të rrasim të bashkëpunojmë jo vetëm ekspertët më të mirë të vendit, por edhe nga bota. Natyrisht ne nuk mund ndalojmë dhe as mund ndryshojmë ligjësitë e natyrës, por mund të rrisim shkallën e kapacitetit mbrojtjes ndaj tyre. Mund të minimizojmë pasojat në vend që të shumëfishojmë ato. Përndryshe, një fatkeqësi natyrore si tërmeti, andej nuk betet thjesht dhe vetëm natyrore. Së fundi dëshiroj të ju informoj se si kryetari i kuvendit dhe mbërtuaj, unë kam shkruar të gjithë kryetarëve të parlamenteve të vendeve të Bashkimit Evropian, presidentet të sëdhomës së përfaqësuesve dhe presidentit të Senatit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, kryeparlamentarëve të vendeve fqinj, si dhe të gjitha vendeve tona partnere e mike, nga Kanada e në Japoni, për t'i falënderuar për ndihmën bujare dhe emergjente ndaj vendit tonë, si dhe për të kërkuar atyre mbështetje financiare për zgjidhje të qëndrueshme afatgjatë të problemit strehimit dhe nevojave të tjera të banorëve të zonave të prekura nga tërmeti. Jam i bindur se mbështetja e vendeve mike e partnere nuk do të na mungojë. Faleminderit.